deputatë të tjerëve. Aja pak për skuadrën e kampionit se realisht, realisht flamurtorit, nëse është e vërtet që kjo që përdojt, jo e më veç për lecë, i ka dy korriku dhe vushtreja se dhe flamurtori janë në nënku. Flamurtorit, se këtë ras skuadrën e flamurtorit, aja e mur tri pik, su kuptuve se ore kjo, aja pak për skuadrën e kampionit. Arsim, kejtë në regull, për që ajo që po e thuti që ta shko shumë pak rëndësi, sepse jemi të umerë me katër skuadra, cilat janë nënku në Federatë Futbolit Kosovës për të shkëndërem të skuadra. Kur kënë Gjoma një dhe në butë që është trener aktual, edhe është analist sportiv. Pa, është tem tjetër, hajde e diskutojmë një tjetër ato. Dorja, ka mundësi, për shkak që emisioni ekipa... Për shkak që emisioni... Se është konflikt interes. Për shkak që emisioni ekipa A, po ndiqet edhe nga vetë aktere, si që është Liridon Leci, a intervenon dhe thot, lutët dhe më do që ta përmendim emrin e ti dhe citimin e ti, thot nuk e kam pas për skuadra tjera dhe më thot deklaratën time, po e kam pas ekskluzivisht vetëm për Ulpianin. Pasi që Ulpiana ka ekip të mirë dhe nuk ka shansa me umë dhe një skuadre si që është Vllaznia dhe për atë qëllim, dhe më thot djali ka hedhë hipotezën dhe ka kërkuar nga organet kompetente që ta hetoj ndeshjen. Betë ta shtek zotri Gashin që se e bën ankesën, a i qyshe dhe e tha vetë. Kështu që i bje... Për gjukatë të tjetër gjo, e Leci e ka bëtë organet kompetente të Federatës Futbolit edhe të, dhe më thonë, të Komiteti Kombëtar i Sportit. Trajner, të mirim e pak me këtë qështje, skuadrat po ankohen, sepse po evidentojnë që një skuadr është duke i bërë disa kalkulime që nuk janë regull. Rënda një kampionatit regullt. Nëse analizojmë general ato që po kërkoni ju krejt kohen, normal që këtu fenomeni nëse janë të vërteta, po flasin se bon me qëllim, atëherë dëmtojnë kampionatit, nuk diskutohet këtë. Dëmë thonë, pastaj ato renditin tabel, pozicionin tabel, nuk janë real, dëmë thonë, nuk janë pozita e reale në basë asoj që kanë të regu klubet. Po janë rezultati ndoshta këtyne gjona për cilat ju po... Une, dhe gjënë, kësi rasët me konë edhe kur akuzesh, dike do të me qenë shumë i kujdeshëm, sepse gjithmonë janë ato faktet, njerë do të më bletë faktet, pas taj me e këtë, sepse këto paraqykimet e hershme mund me dëmtu rasët, mund do të pas taj kryojnë që si... Kësi farë spekulime sëllat ne nuk i dim nga pra pasken që ka ndodhë, me gjithatë si fenomen nëse ndodhë, normal që e dëmton kampionatin. Por, une nuk muna me disë se këm parlojen, futbal munët me ndodhë, ushke 2-0, 2-1, sa ke Manchester United, me Chelsea-n për 2 minuta për ju 4-3. Jo, qa e ndesh, jem ka knosh, mu si ti fuze. E, po dhe mu ka knosh, po flasë që mundet me ndodhë futbal, gjithë mund janë të mëshme. E, me të më qëtu se kampionët jetër kushat jetë. Jo, jo, e didi, jo, e mora si rast që mund ndodhë për shambull me odhesh një ekip, pas taj me hu 4-3, mund ndodhë e në futbal. Po, mënyra se si ka rrjedh loja, ne nuk mund të komentojmë se nuk e kemi po. Pas taj, shumë rastet dhe të